lutja e mëngjesit dhe e mbramjes. Lavdia i takon Allahut, i cili është i vetëm. Salavati, lavdrimi i Zotit dhe selami paqja qofshin për Nebiin, lajmësi në fundit pas të cilit s'ka lajmës tjetër. I mbështetem Allahut të më mbroj nga shejtani mëllkuat. Allahu është a i përveç të cilit nuk ka ta adhuruar tjetër me të drejtë, i gjalli, i përjeqmi, mbajtë si gjithë shkaje. A nuk e kap as dremitja, as gjumi. A ti i përket gjithë shka që gjendet në qiej dhe gjithë shka që gjendet në tokë. Kush mund të ndërhyjt e ka i për ndokant palejnë e ti? A i di gjdo gjë që u ka ndodhur kryesave në të shkurën dhe gjdo gjë që u ndodhë në të artmen, kurse ata nuk mund përvetsojnë as gjenga diturije e ti, përveç aqë sa i dëshiron. Kursi u i ti i përfshin qijet dhe tokën, dhe a i nuk e ka të rënd të ato. A i është i larti, madhështori. Me emrin e Allahut, më shiruesit, më shirëbërsit, thuaj, a i, Allahu është një, Allahu është esë me duë, a i të cilit i drejtojnë kryesat për nevojat e tyre. A i as nuk lind, as nuk është i lindur, dhe as kush nuk është i brabart me ata. Me emrin e Allahut, më shiruesit, më shirë bërsit, thuaj, kërkoj më e të zotu i agimit, që të më mbroj nga sheri gjithë shkaje që a i ka kryuar, dhe nga sheri i natës, kur bje terri, dhe nga sherri magjistarëve që fryjnë në një e magjie, dhe nga sherri smirziut, kur vepron me smirë. Me emrin e Allahut, më shiruesit, më shirë bërsit, thuaj, kërkoj mbrojtje e zoti i njerëzve, sundimtari i njerëzve, i adhuruari i vetëm me të drejti i njerëzve, nga sherri i shejtanit nga të smuës që fshihet, kur përmendet Allahu e që hedhë dhe liga e dyshime në gjokësin e njerëzve, qofta i shejtan prej gjindve apo njerëzve. Këto tri sure i themi nga tri herë. U gëvim dhe ndërko në jemi në dorë të Zotit. I gjithë sundimi i përket Zotit dhe i gjithë lavdia i takon ati. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut i cili është një dhe i pashokjë. A ti i takon sundimi dhe lavdia. A i është i fuqishëm për gjdo gjë. O Zotë im, unë të kërkoj të mirën që do të kriohet dhe do të ndodhë në këtë ditë dhe të mirën që do të kriohet në ditë të tjera pasaj. Ty të lutëm të më mbrosh nga sheri gjithshka e që ndovë në këtë ditë dhe shërri gjithë shka e në ditët pasaj. O Zotë im, kërkoj të më ruash nga përtatsia dhe pleqeria e keqe, si i matufosja e tjerë. O Zotë im, kërkoj të më mbrosh nga dënimi në zjarë dhe dënimi në varë. O Zotë, u gdhim duke qenë në në kujdesin të dhe u ngrysëm në në kujdesin të ti në njallë dhe ti në vdes, dhe pas rinjalljes, të këty do të këthehemi. O Allah, ti e zoti im, as nuk meriton të adhurohet përveçteje. Ti më kryove dhe unë jam robi ytë. Unë do t'i qëndroj besnik besës dhe premtimit që t'kam dhenë, sa të mundem. Kërkoj që të më mbrosh nga e keqja që vjen si pasoje asaj që kam bërë. Te jam mirë njohos për të gjitha mirësit që më ke bërë dhe i pranoj gjunahet e mia, prandaj më falë, sëpse në të vërtet, gjunahet nuk i falë askusht tjetër për dhe qteje. O Zot, unë u gdhive duke të pasur ty si dëshmitar. Mbajtësit e arshetan, me lekët e tu dhe të gjitha krijesat e tua për faktin sa unë pohoj që ti je Allahu se s'ka t'adhuruar tjetër me të drejt për teje, se ti je i vetëm, i pa shoqë, dhe që Muhammedi është robi ytë edhe i dërguar ytë. O Zotë, gjdo mirësi qofë dynjaje apo ahireti me të cilën unë jam gëdhir ose me të cilën është gëdhir ndo një krijese jotja, është vetëm prej teje. I pa shoqë i ti, ty të takone gjithë lavdia, dhe ty të takon mirë njohja. O Allah, mi jep shëndet në trupin tim, në veshin tim dhe në syrin tim. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt për veçteje. O Zot, më ruaj nga kufri dhe varfrije. Më ruaj nga dënimi i varrit. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt për veçteje më mjefton Allahu për regullimin dhe mbarvajti në punve. Ska të adhuruar tjetër me të drejt për veçti. Te ka i unë bështetën plëfësisht dhe a i është zoti arshit madhështor. O Allah, të kërkoj të më falësh dhe të më ruash nga gjdo e keqe në këtë botë dhe në botën tjetër. O Allah, të lutem të më falësh dhe të më ruash nga të këqijet e të metët në fenë time, në jetën time të këtushme, në familjen time dhe në pasurin time. O Allah, mi mbulot të metët dhe më qetëso nga gjerat friksues. O Allah, më ruaj nga para dhe nga prapa, nga e djatha dhe nga majta, si dhe nga lartë. Mbrohem me madherin të ndë, që të mos më përpi i toka nga poshtë o Zot, njohës i së fshehtës dhe së dukshmes, kriju e si dhe i tokës, Zot dhe së ndu e si gjëj, dëshmoj se askush nuk meriton të adhurohet për veçteje. Më mbron nga e keqe e vetë vetës, nga e keqe e shejtanit dhe thirja e përpjekje e ti për të bërë shirkë, ose nga kurthi i ti, si dhe që të mos i bëj vetës keq, e asë ndo një muslimani. Kërkoj mbrojtje me emrin e Allahot nga gjdo keqë barës. Emrë ky me përmendjen e të cilit nuk mund të bëjt dëm asë gjë në tokë dhe asë një sprovë që zbret nga qjelë. Allahu është a i cili i të gjonë të gjitha thënjet dhe i di të gjitha gjendjet. Jam i knaqur me Allahun si Zot, me Islamin si fe dhe me Muhammedin, lavdrimi dhe pacja qoftë për të si pejkamber. O i gjallë i përjetëshë, o mbajtë si i gjithë shkaje, me më shiren tënde të kërkoj në dikë, regulluit gjitha punë të mija dhe mos më lërë të mbështetem në vetën time, asa një hapje e mbyllje e syrit. U gdhim dhe ndërkohë sundimi dhe gjithë shkaje i përket vetë më lahut. O Zotë, unë të lutëm të mjapësht të mirën që kryohet a që zbret në këtë ditë, të më mundësosh realizimin e qëllimit dhe triumfin bi armikun, të më japësht drit, djet dobishme dhe pun të mira, të më begatosh me riz kalol dhe të mund dhëzosh. Kërkoj të më mbrosh nga e keqja që ndodhë në këtë ditë dhe e keqja që du të ndodhë në ditët pasaj, u gëdhim në natyrshmërin islame, në thënjen e sinceritetit, la ilaha ilallah, me fen e në bit, lajmëtari tonë Muhammedit të lafdrimi dhe pa që e qofshin për të, si dhe në besimin monoteis të pastër të babaj tonë Ibrahim, i cili ka qenë largë besimeve të kota, i në ndaj Allahut dhe nuk ka qenë prej idhujtarve. Allahu është patë meta dhe ngre lartë lafdine ti, ke o thuet një qindë herë. Këtë e themi dhjetë herë, ose vetëm një herë, kur s'mundemi të themi më shumë. Ska të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, një dhe të pashoqë, vetëm ati i përket sundimi dhe lavdia, dhe a i është i fuqishëm për gjdo gjë. Tri herë, kur gdhijemi them shprehje në lartësimit se Allahu është pa të meta dhe i bëj lavdi ati. aqsa numri i krijesave të ti, aqsa i pëlqena i, aqsa peshon arshi i ti, aqsa numri i shumët dhe i pafun një fjalëve të ti. O Zotë, unë të kërkoj dije të dobishme, rizk të mirë e të këndshëm dhe punë të pranuar. Një herë në ditë, Allahu t'i kërkoj falje për gjunahet dhe të ka i këthehem me pëndim. Tri herë kur ngrysemi, kërkoj mbrojtje me fjalët e përsosurat Allahu prej së keqe së qdo gjëje që a i ka kryuar. Djetë herë, o Allah, bëj salavat dhe selam profetit tonë, Muhammedit.